Dita që shumë shteta së huaj që jetojnë në Gjermani për prisnin prej kosh ka ardhur pasi këtë të ejnë të hyri në fuqi ligji ri për shtetësin. Në një deklarat për shtypë ministra e brendshme Nancy Faeser, e cilësoj ligji një reform që njëhe Gjermanin moderne dhe që do të fuqizoj pozitën e vendit, në arenën ndërkombëtare në të shkuarën ka patur shumë debate për ligjin për shtetësin të karakterizuara nga propaganda dhe përjashtimi. Këto debate kanë ndodhur në kurrizë të atyre që prej vitesh kanë jetuar dhe punuar në shtetin ton, por kur nuk e kanë ndier plotësisht se kanë vendin këtu. Kjo reform u tregon atyre se ata e kanë vendin në Gjermani, u shpreh Faeser. Në ligjin e ri, nëse ke të paktën 5 vite që banon në Gjermani, ke të drejtë të aplikosh për pasaportë gjermane, pavarësisht statusit të qëndrimit. Nëse tregon se ke shënuar arritjen breslonse në punë apo flet gjermanishtën në nivel të lartë, mund të aplikosh për shtetësi pas 3 vitesh qëndrimi në Gjermani. Deri tani të huajt kanë mundur të aplikojnë për shtetësi vetëm pas 8 vitesh qëndrimi. Pasaportë gjermane ndërkohë nuk mund të marrin ata që kanë qëndrime antisemitike apo raciste, si dhe ata që nuk respektojnë barazin gjinore apo që jetojnë në bashkësi poligame. Ata që aplikojnë për pasaportë duhet të deklarohen se Izraeli ka të drejtë të ekzistojë, ndryshe nuk e marrin pasaportën. Kjo për të treguar përkushtimin ndaj përgjegjësisë së veçantë historike të Gjermanisë. Fëmijët e prindërve që janë shtetas të huaj marrin në shtetësinë gjermane nëse njëri nga prindrit ka jetuar në Gjermani në mënyrë të ligjshme për më shumë se 5 vite. Më parë kjo ishte mundur vetëm pas 8 vitesh.